Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka ngritur alarmin se Izraeli kërkon të pushtojë pjesë të Turqisë sapo të përfundojë luftën kundër Hamasit. Sipas Erdogan, Netanyahu shumë shpejt me idenë tokave të premtuara mund të vinë në brigjet e Anadolit. Ky shtet i terrorizmit, ky shtet që nuk njeh limite nëse nuk dalet, me premtimin për të arritur në tokën e premtuar, herët apo vonë do vinë në Anadol. Izraeli nuk po godet vetëm palestinezët në Gaza, po na sulmon edhe ne. Hamasi ndërkohë po mbron vijën kufitare me Anadolin. Erdogan u bëri thirrje vendeve perëndimore të rrisin presionin ndaj Izraelit pasi Hamasi të pranoi marrëveshjen për armpushim. Sa kaq, Erdogan tha se qindra mijëra palestinezë janë zhvendosur në Liban, Jordani, Siri dhe vende të tjera të rajonit, duke marrë me vete vetëm çelësat e shtëpive të tyre dhe filluan një jetë të vështirë në kampet e refugjatëve. Sipas Erdogan, faji bie mbi kombin hebre, të cilët i quajti të llastuar dhe barbar. Askush nuk duhet të presin e të eshtim apo të zbusin fjalët tona. Ata janë sa të pafytyra që dhe vrasës, janë të llastuar, aq sa janë barbar. Turqia dhe presidenti saj Erdogan e kanë kundërshtuar ashpër për Izraelin që kur filloi luftën e tij në Gaza. Erdogan ka refuzuar të quaj Hamasin një organizat terroriste dhe ka akuzuar qeverinë e Benjamin Netanyahut për krime lufte.